A e ke dosh në i femën tjetër? A, na, kur im konë i po, pse më tha, pse më drejt. Ndërsa Kur im konë së këti, jenë bo marak, o djallë, a bon Atu bëshin marak? Bisedu me ty, a bon me bisedu me ty? Atu të thëshin? Po, atu vëlloj. Edhe ma nej që shlaka Që pa thëmë, jo që pa thëmë, pa jem konë, ti bolli hjeshtëm të kje, pa thonë jem konë bukuresh që shka s'ta merë menja heq. Do ta kallzoj serijetin ta kallzoj. Hajde, kallzone. E, Edhe mua edhe shikuesve të emisionit 05. je. A është mirë që po veshën shkort, që po provokojnë? Ato ty shko qënë, djali mirë, djali hjeshtëm, që s'ka folë zoti bukuresh. Do me thonë për qa do po veshën shkort? Shastrisën mas teje. Të mbas përshëndetje. Faleminderit. Si je, e mirë? Valla është nësh një rahat mirë. Je mirë, jam në sheshin e Ferizajt. Mira gjetë, mira gjetë për zotit gjithmonë. Faleminderit, amen inshallah me të gjithë. Amen ja Rabbi, ku është mirë gjithmonë. Bac, po du me të pyet, a ma shumë dashurojnë femrat apo meshkujt? A ma shumë dëshirojnë femrat e mashkujt? Allah, s'di që me thonë. Kush ta merr mendja aty? Mashkujt dëshirojnë ma shumë. Pse dashurojnë ma? Kjo e ma, pse lakmuajnë femnë, dëshirojnë ma shumë. Ti po menon dashurojnë ma shumë femra? Po dhe, Ja. Unë e po ta kështu. Për shembull në raport një mashkull me një femër, njëri tjetrin. Cili e don më shumë? A, cili e don ma shumë, vallaj. Nuk dim, ke më shtu, di që me thonë. Po, qysh që do zemra atyne, nuk e di që me thonë, më zemrën qysh që don, Po sipas që teje, kanë dash, dashnin ma reale. dashnin ma, A e ma, kanë meshkujt më shumë apo femrat? Po, ma shumë ngojnë, mas femnë nuk dëshirojnë, ma merr menja. A? Ti kur ke qenë i ri, a ke dashuru bac? Po, qysh që? Sa herë mundet me dashuru njëri? Sa herë mundesh? Po, valla, s'di që me thonë botit, s'di sa herë që me, që Për afërsisht. që afërsisht e dëshiron, Sa herë ta shën e femër të mirë, a mund mu dashuru në të? Po, qysh që? Do me thonë çdo herë. Uha, sa ta shoh valla, bila, edhe më se dosht, si thonë, trupi, menja e huxhuti me njerë, Ti vetë, personalisht. e dënë zemra, e dënë. Ti personalisht, sa herë je dashuru? Sa herë jam dashuru, o, valla, ai s'di, ai s'ka njerë, sa herë jam dashuru, uha, Sa groj ke posti? a? Sa groj ke posti? Gro, jo, një, valla, Veç një. një, A është gjallë? gjallë e kam. Me bo me një, zonja intervistën me thonë, ku je dashuru ti tjetër kënd? Ja, ja, s'm dashurua, mo, Ti po, Unë- po. shka po? A e ke dosh në i femën tjetër? A, na, kur im konë i po, pse më tha, pse më drejt. Kur im konë së këti, jenë bo marak, o djallë, a bon Atu bëshin marak? bisedu me ty, a bon me bisedu me ty? Atu të thëshin? Po, atu vëlloj. Edhe ma nej që shlaka Që pa thëmë, jo që pa thëmë, pa jem konë, ti bolli hjeshtëm të kje, pa thonë jem konë bukuresh që shka s'ta merë menja heq. Do me thonë, ti edhe shumë herë ma i mirë thonë. Do ta kallzoj serijetin ta kallzoj. Hajde, kallzone. E, Edhe mua edhe shikuesve të emisionit 05. jeshëm, që heca, zece kem punë me të. O, dina. Këshyre bosit, qërë njeri më kanë. Do me thonë, ky je ti. Që ky jam unë? A ja kallzojmë edhe kamerës shikues le të vlerësojnë? Po. Hajde kamera le ta To kom një djallë motrës, kom Hajde, ndon tash guri. kallzoj kamerës. Ton Ktheje vllakën. kështu. Hajde. I pori do me thonë, në anën e majt është zotriu, Po, valla. i cili, Haredin Pasha nga fshati Gërlic. do me thonë ti prej Gërlicës të lotëshin femna. Po. E be qërë. Qysh reagoj që ti? Zemra s'ploket kur? Zemra s'ploket. Kur s'ploket? Hiq. Ndesë zemra s'ploket kur? Valla, ju. Po më pëlqen, po qysh ke reagu? Menderës, a? Kur tu kanë bo 3-4 femna, qysh ke reagu? Jo, ato nëse nuk më zapo. Tonë atjo që kanë një, kanë një. Po kanë një herë. Kom konë e ri, sikur ti. Po, bac. A ki, Tash mas, jem plak, va. tash e ke lënë. 84 vjetë. S'ko lidhje, ti po thu zemra nuk plok. Po zemra s'ploket, po se dën, se dën, aljetë se dëmo, trupë se dëmo. Bac. Faleminderit. Po pëlqen sinqeriteti ja. Faleminderit, ha. A ki një mesazh për çiftet e reja, djemtë e ri, çikat e reja? Qysh? Një mesazh, një këshill. Çka ju thu djemve të ri, çikave të reja? Po. Po tash, djemë e kanë duar. Janë, që thonë, që ka të ngojnë mas këtyne treve, mo mas mes ka shumë. Apet po ngojnë, do me thonë edhe atëherë kanë ngo mas djemve edhe tasha? Po, qysh jo, me. Djemta kanë ngo në herë mas femna? Po, qysh, qysh kanë ngo, po edhe djemë kanë lakmu në femna, kanë ngo, ma. Kush në kënë të lakmu ma shumë? Ma pak, a? Kush në kënë të lakmu ma shumë? Valla, sa me thonë, djemë kanë lakmu ma shumë. Djemë, Po, po, po. Qa ju thu djemve të reja, çikave të reja? Çiko ju vje zërë të i tase. Jena të gjirubat, jo kom u transmetu. A, në televizor dele, në qysh jo be. Në televizor edhe në gjitha rrjetet sociale. Po zotën. Ku ty be, a bën? Këtë e shuën e tatë me të shka të Ko ka tranu plo. Jo, jo. Nashta edhe po e din që po bën hajgare. Po, po, dhe po, mo. Valla. Ai të bëj hajgare kanë herë, po. Po, po, hajgare, po, mo. E, falem. 50, 50. Falem një shumë. Qa pju thu çikave të reja, që po veshën shkurt, provokative? Qa me bo? Qa pju thu? Qa pju thu, ja. Që i komenton të? Ja, unë për me folë, s'maj me, unë minal me folë me mu. A është mirë që po veshën shkurt, që po provokojnë? Ato ty shkurt, që në gjali mirë, gjali heshëm, që s'ka folë zoti bukurosh. Do me thonë për qa do po veshën shkurt? Shastrisën mas teje. Për qa arsye? Po dhe, po se gjali heshëm, gjali mirë, të tranohen mas teje. Ku mos mu tranu gjali mirë, gjali heshëm, s'ka folë zoti. Ku mos mu dhe? Ka folë zoti bukurosh. Faleminderit shumë. Me folë s'ka pas, me zoti. Knaqësi që u taku. Ani, falë. Uroj shëndetin e gjitha të mira. Faleminderit edhe për juve e kalofshi mirë e njefshi mirë gjithmonë. Faleminderit shumë. Përshëndes. E Zoti na dhashtë këtë liri e këtë këtë popull që jena, inshallah gëzojna me të mira. Inshallah, faleminderit. E a del në televizor jo be. Del, del. Sa ora? Tash të kallzoj masi ta nalim. Ani. Kalo mirë, respekt. Mirë gjithë për Zotit. Kalofshi.